në përshi. Ma than larkësive ush duke për flakur qameria, dhe të gjitha rrugët tona stërgjyshore. Ne, popull muhaxhir, ecim në përshi. Bikullotat e braktisura kullosin rufet, ullishtet e pavjelura gjemojnë si dag. Në përbregore e ku do toka e qamerisë mbuluar nga rek, e rënkon e mbytur në gjak, e lot e mbetur shkrep, e mjerë pas zot. Ne e tregojnë drejtimin plumba që vërshëllejt natën. Ne ecim prap në përshi. Rrugët tona zgjaten e zgjaten e veri. Për plas të fani dyrt e shkallmuara të shtepive. Prap rrugët zgjaten e zgjaten e veri. Jam të mirë. Jam të mirë, moj qamerinë.